Mirë të kthemi edhe njerë tek Bukuroshja Aurora, të përpishemi për herën e fundit nëse kemi mundësi të flasim për eksperiencën e Summer World që u mbajtë në Shqipëri. Alora, Aurora, ciao. Ciao. Alora, senti, E un pochino meglio. Ok, më mirë, më mirë. Ma tu devi parlare un po' nell'italiano così non napoletano, ok? Per capire meglio. Lo flasësh më shumë in italiano, ve jo si napoletano sa poi fash. Me kuptu më mirë dhe un. Come si senti, come miss? Si ndjerë si miss? Come ho capito. Allora, come si senti il fatto che tu ora sei Miss Summer World? Vabbè, un'emozione unica ovviamente, per oltre i 7 giorni fatti in Albania, sanno comunque tante cose belle che mi sa fare Albana. Dietro shumë mirë. E quanti giorni sei stato in Albania? È stato prima? 7 giorni. 7 giorni. Sa ka qëndruar në Shqipëri dhe ka qënë hera parë. E prima volta eras e stato per te in Albania? Hera parë? Si, la prima volta. E allora ti ha piaciuto? Të ka pëlqyer? Hera parë? Si, lo rifaccio 100 volte. Dhe po besoj ka gjetë në gjashmëri edhe në kulturën, në doket, në zakonet, me qenë se është nga Napoli dhe ka... Allora, la domanda è questa, c'è qualche in comune cosa c'è di Napoli, di Valora, di albanesi, napoletani, c'è qualcosa in comune? La felicità che mette la gente, la stessa di Napoli. La città stessa? La felicità che mette la gente. Ah, ok. Lumturia thotë që kanë njerëzit, është e njëjta, si në Napoli, si në Vlorë, si në Shqipëri. Me shqiptarët. Po mirë, si ju kanë dukur pjesëmarrëset e tjera, do të thotë, ka qenë konkurenca e fortë dhe a mendon se vërtet Aurora ka qenë më e bukur? Allora, tu sei stato più bella dalle altre ragazze o pensi che... No, assolutamente no, sono molte ragazze molto belle. Edhe të tjera kanë qenë shumë të bukura, thotë, nuk mendoj kështu. Për shembull. Un esempio, per esempio, se no Aurora Miss, chi sarebbe? No, ho capito, la preferita. Come? No, non ho capito la domanda. Allora, noi che capiamo più, Etienne. Dopo te, prima di te, chi era più bella là? Cusci se mai bucola? Se no Aurora, per esempio, se no te, chi? Cuba. La ragazza cuba che era questa volta. La ragazza di? La ragazza che rappresentava Cuba. Cuba. Vajza sì. Cuba. E cila ishte, am duket ish kishte. Ha preso un prezzo mi pare, Sì, sì, il terzo posto. Cilin çmim? Che prezzo? Il secondo, Il terzo, Cuba. Ok, çmimin e tretë. Çmimin e tretë, vajza nga Cuba. E dyta që në përcjellë se e dytë shoqërusi. Po, i që bje çmimin e tretë, do më thënë nga... Ok, Aurora, hai fatto, penso, anche tante amiche, Sì, sì, si è formato un gruppo bellissimo. E questo è per la competizione, che oltre appunto la competizione si crea comunque un gruppo tra le ragazze. E atëherë, thotë që ka krijuar shumë miqësi, me sidomos kjo është një eksperiencë shumë e mirë, sepse krijon shumë miqësi dhe mban miqësi më pas edhe me vajzat. E ki era più amica con te? Kush ishte më mirë? Il gruppo che rappresentava San Marino. Grupi nga San Marino. Senegal. Cuba. E Cuba. Cuba. Qualche albanese? La ragazza... No, non ho avuto mai modo di parlarci. Ndonë se mbajtur gara në Shqipëri, nuk pash se ka pas ndonjë çmim për ndonjë vajzë nga Shqipëria. Megjithatë ka takuar kolegët të saj, po besoj. Çfarë përshtypje ka për profesionin e njëjtë për vajzat shqiptare? Allora, cosa pensi per albanese, le ragazze albanese, quelle bellezza albanese? Cosa pensi, Aurora? È una ragazza molto timida.
Perché comunque non posso parlare con lei come persona, non ho avuto l'opportunità di conoscerla bene. Ah, ok. Ka pasur një problem sepse ka qenë tha shumë ndrojtur vajza që profesionte në Shqipërinë, ma in genere così possiamo parlare in genere così, tu hai visto anche altre ragazze. Ti ke parë shumë vajza të tjera për shembull në Shqipëri. Come pensi? Come pensi per le bellezza albanese? Cosa pensi in genere? Ah sì, l'ho detto prima, sono molto felice da me qua a Napoli. Ok, e ka treguar thënë në fillim fare, është lumturia është e njëjtë. I pëlqen kjo lumturia edhe sinqeritetin, cilëtërsia. Qiltërsia e vajzave. Dhe më që e përmendi nëse u kuptua të drejt, ndoshta kjo ka qenë arsye pse ka penalizuar konkurenten? Apo vajzën nga Shqipëria? Kështu tha, vajzat që janë të ndrojtura nuk është se unë hapem shumë, do me thënë, është pa mundur, kryojnë një mur, paka shumë që tha Aurora. Apo i bje kjo që ka pas një loj gjeluzie në mes të konkurenteve? Qualche gelosia tra me te i konkurenti, hai visto? No, assolutamente no. Nuk ka parë, thot jo, absolutisht jo. Allora, vuol dire che tu tornerai ancora nell'Albania per visitare, per esempio? Sì, certo, l'anno prossimo. Do të vi vitin tjetër për sëri do shkoj në Shqipëri, thot sepse më ka pëlqyer shumë. Do ta vizitoj konkrete, çfarë i pëlqeu më shumë në Shqipëri? Che ti ha piaciuto di più in Albania? Il posto, forse? Il mare, comunque la Gardena è molto bella. Doti, si thot vloniatët. Il mare, perché anche là avete il mare in Italia? Sì, sì, perché era molto simile al mare qua in Italia. Allora, hai visto, hai sentito che quasi tutti gli albanesi là parlano italiano, sì. Cosa, tu hai saputo questo prima o hai visto quando sei stato? Che e che kuptua këtë që shumë në Shqipëri flasin italisht? Apo e dje më herët, për shembull, e kuptove kur ishe ti aty apo e dje më herët? No, credo che non sia speciale. Allora, io devo tradurre qualcosa perché tutti quelli che ascoltano sono albanesi e do të përkthej pak sa për dhe Aurorës. Allora, tu hai saputo che tanti albanesi parlano italiano prima o quando sei stato là, sei stato così? Ah, no, sono stata là, ho capito che parlano italiano. Ka kuptuar që flasin italisht. E ka ditë dhe më herë, ndoshta. Po. Po mirë, është ky çmimi i parë i Aurorës dhe e per te il primo prezzo di in questo spettacolo o hai avuto in questo spettacolo? O hai avuto qualcosa prima, non so, tu forse sei modella prima, non so, hai partecipato nel qualche altro concorso che mar pjesë në konkursi të më parë ndoshta? O è il primo per te? No, ho partecipato a molti altri concorsi. Ka marr pjesë në shumë konkurse të tjera. Dove in Italia? Ku në Itali? Sì, sì, sempre in Italia. Gjithmonë. Questo è il primo internazionale. Në konkurse internazionale, më thënë, në Itali ka marr pjesë. Cili është çmimi më i rëndësishëm që e ka marr deri tash në këtë moshë dhe ku janë pretendimet për fund? Per te più, non so, un prezzo così più importante è questo che hai preso in Albania, kjo që mora në Shqipëri, thot. E nel futuro, chiede la mia collega cosa pensi o dove vuoi arrivare, ku do të arrish në të ardhmen. Spero di comunque continuare in questo mondo. Come? Spero di continuare il mio lavoro in questo mondo. Per esempio? Come modella professionista. Ancora modela? Ok. Po, dëshiroj të bëhem një modele profesioniste në të ardhmen, kjo më pëlqen dhe kjo është ajo çfarë dua. Do thotë nga mes në modele. Po. Pse jo? Suksesi, unë s'kam më shumë çata pyetës. Allora, Aurora, ci l'ho un'altra domanda. Chi ti ha accompagnato nel questo concorso? Qualcuno da tua famiglia, per esempio? Kush të ka shoqëruar? Mia mamma e mio padre mi hanno accompagnato in Albania. Il tuo padre? Mia madre e mio padre. Mami dhe babi kanë shoqëruar në Shqipëri. E cosa li hanno detto loro per Albania o anche per questo concorso? Çfarë thanë ata për Shqipërinë dhe për këtë konkurs? No, capito. Cosa ti hanno detto a te o cosa hanno detto per Albania e per questo concorso di bellezza?
e tu... Ah, não, Abelso. Simplesmente de acompanhar-me ao concurso, justamente. É sendo anche uma coisa nova. E por te isto era par, edhe isto diz que é re, do më thonë në Shqipëri. Kështu thot Aurora, edhe për prindrit. Okej, okay, Aurora, tu sei giovane, ma... Possiamo chiedere anche questa domanda. Munda kërkojmë edhe këtë, me gjithë të tjetë vëtën 18 vjeqe dhe shumë e re. Cosa pensi per i maschi albanesi? Qa me ndonë për maschi shqiptar? Niente. Per esempio, se qualcuno ti piace, è proprio albanese, è per te qualcosa che non va? Për shumë, nëse të pëlqen, është shqiptar, a është diçka që nuk shkon? Come si? Si, sono bei ragazzi, Albania. Janë meshkujt e bukur, tha. Mirë shumë. Ok, allora, grazie. Finalmente abbiamo fatto questa intervista. Ti auguriamo tantissime belle cose nel tuo futuro. Grazie mille. Të mira. Në të ardhmen të ardhmen. Buona giornata a tutti. Grazie. Ciao da Pristina.